Unë quhem Alba Bakiri, kam lindur dhe rritur këtu në Gjirokastër, jam 19 vjeç, pasi kam mbaruar gjimnazin Siri Shaplo, tani vazhdoj studimet e larta në Universitetin e Qerem Çabei për kontabilitet financë. Jam i njohur çdo njëri prej jush për gatishmërinë e treguar në këtë konvent. Me prezencën tuaj, ju keni treguar se Lëvizja Rinore për Integrim dhe vetë Lëvizja Socialiste për Integrim mbart vlera të mëdha intelektuale dhe qytetare. Si kandidate në këtë garë, jam e vendosur që ide dhe aftësitë mia, së bashku me të gjithë secilit prej jush, t'i vendosim në përdorim për të qenë gjithmonë të suksesshëm drejt objektivave tona. Çdo anëtar i Lëvizjes Rinore për Integrim ka për të qenë nesër bashkëpunëtori i imi, në drejtim, duke ju dëgjuar zëri dhe duke ju kërkuar mendimi. Zëri çdo njërit prej nesh dhe i të gjithëve së bashku duhet të dëgjohet kudo, që nesër të jemi ne ata që do të marrim në dorë fatin e të ardhmes së vendit tonë. Duke e mbyllur, ju bëj thirrje të shprehni vullnetin tuaj me anë të votës tuaj sot, dhe kurdo herë që Lëvizja Rinore për Integrim do të kërkojë votë besimin tuaj. Ne jemi Lëvizja Rinore për Integrim, ne jemi ardhja dhe do të triumfojmë. Faleminderit.